100 euro. Me Severin tonë, studentët gjithmonë do të kenë mbështetjen e shtetit, i juaj Albin Kurti, kryeministër në detyrë i Republikës së Kosovës. Zoti Kajtazi u komentua shumë jo dhënje e këtyre parave në prak të balotazhit. Çka na thot? Thot shumë. Mas pari flet për neve si shoqëni. Për një shoqëni e cila po mbytet në një situatë duke qenë e pafuqishme për të reaguar dhe për të bërë ndryshim. Mënyra se si ky Robin Hoodi, që i pëlqen me quajt vetën një farë Robin Hoodi, po Robin Hoodi nuk ka qenë hajnë, se demek ja merr të pasurve me ja u shpërndat e varfërve. Mënyra se si e përdor ky buxhetin e Republikës Kosovës është kriminale. Pse kriminale? Është kriminale në shumë aspekte. Në radhë e parë është deputet. Dhe Gjykata Supreme ka konstatuar që ky dhe kolegët e tij deputet mund t'i menaxhojnë punët dhe projektet që janë në vazhdim, por jo të marrin vendime të reja. Dhe vetëm të buxhetuara. Dhe vetëm të buxhetuara, që hynë në kuadër të buxhetit të votuar në Kuvendin e Kosovës. Po ky e ka hap thesin me parate taksapaguzve dhe mendon që studentët, mbase hanë edhe këtë fore, që nuk do duhej, sepse studentët janë njohë për ndryshime. Prijes të ndryshimeve. Pjesa intelektuale e rinisë. Studentët e Universitetit e Prishtinës kanë qenë të parët që kanë nisë edhe shkatrimin e Jugoslavisë. Dhe studentët sot marrin 100 euro për i këtij deputetit, edhe, me kaq. Tani a i kthehet kjo në votë, une nuk e di, por nëse i kthehet në votë, atëherë flet për mjerimin tonë shoqënor, sepse sa let mund të blehet vota me 100 euro. Dhe ndërkohë, familjeve tyne, unë jam i bindun se prej 100 euro nëse kam pas faturën në shtator, faturën e energjisë elektrike, në tetore ka 150. Sepse është dyfishu, ndoshta edhe ma shumë fatura në raport shtator-tetor, për shkak se janë detyruar ta përdorin edhe pak nxemjen në këtë kohë. Mënyra se si po e trajton pasurinë publike, mënyra se si po e trajton buxhetin, është përbën shkelje për mu shkelje të rëndë. E dyta, në bazë të ligjit për mbrojtje dhëna personale, në bazë të ligjit për privatësi, është ndaluar me u dërgu njerëzve SMS pa miratimin e tyne. Të rast, sigurisht s'ka pasur miratimin e gjithë këtyre që i i kanë marrë, si me thonë, mbrana sistemit në 2 kompanit, numrat e telefonit regjistruar të përfituesve, dhe ju ka nisë një mesazh automatik për t'ju urime se ju dole 100 euro. Po thot një hershme, pra po flasim për 100 euro tash. Mirë, korektësia aty po tërgon, se mos kujtoj dikur se çdo muaj do t'i marrin nga 100. Po. Unë kujtohet kur Zoti tha që pat nis me marrë vendime në arsim të cilat qenë